Reperi i njohur muzik ka shpërndar një fotografi me politikanin e njohur Lutfi Haziri, i cili është babai i të dashurës së tij të re Lotinës. Muzik tregoi edhe porosin që Luta i ia dha atij dhe Lotinës. Ky është shkrimi i plot. Një pasdite me Lutën. Shëndet dhe të mira për juve. Lutën e kam njohur personalisht përmes fjalës më të bukur që mundet me ma thënë. Kujdesuni për njëri tjetrin, si për syt që keni. Ndryshe e dashura e muzikut Lotina ka publikuar për herë të parë disa fotografi krati. Në Instagram, Lotina postoi disa foto duke konfirmuar kështu edhe njëherë se është në një lidhje dashurie me reperin. Askush si ti në këtë botë, ka shkruar ajo në gjuhën angleze në mbishkrimin e fotove, ku duket shumë e lumtur.